Dashur shikues, tani do flasim për disa greva punëtore teknik në kuvendin e Kosovës, por edhe ata në qendrën klinike universitare janë në grevë. Një greve e tillë pritet të shkaktojë të lashe të mëdha në këto institucione, e sidomos në QKUK. Për këtë temë do flasim në studios bashku me Armen Zemaj nga LDK, Jusuf Azemi nga sindikata e pavarur e sektorit privat, Ardian Gajeri, gazetar si dhe Enisi, pashtu gazetar. Mirë mëngjes dhe mirë serdhët në studio. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Atëherë, ka kohë kur punëtore teknik në kuvendin e Kosovës janë duke kërkuar rritje të pagave, gjithashtu është paralajmëruar që njësoj do të jenë në grevë dhe punëtore të qendrës klinike universitare. Si është gjendja, çfarë po i shtyn ata të drejt grevave? Ai, po i shtyn, faktikisht dihet çka i shtyn. Po i shtyn, po i shtyn, se poja e madhe. Se poja. Realisht, ne për të futur një greva si një protest, bojmë gjitha, po themi kështu, mundimet që të ulmit bisedojmë dhe të zgjedhim problemin, po si ma gjitha gjasave, dhe më thonë këtu, dialogu nuk po funksionan dhe gjitha problemet po zgjedhën vetëm atëherë kur, po themi, hapsin pronarët, kompanive dhe institucione nuk fillojnë hapsin që të manipulojnë më tepër. Dhe shumë normale, për shembull, shumë normale, po them, kemi hyrë pothuajse gati në fund të muajit, kur jemi në greve, merrem me mend, domthonë jemi në një vend ku faktikisht është instanca më e lartë e yndyrës së shtetit. Në kuvend, realisht udhëheqja e kuvendit zyrtarisht ka dalë që mbështet kërkesat tona, po çka drejt që ka hi mrena dikun atje diçka dhe s'po mund të zgjedhim këtë problem, nuk e di dhe ne mund të themi, mund të themi këtë që un rriti rri ka un kallamash si thon këta dietrit, ne përrim komod aty, është pak temperatura thotë, por megjithatë po presim dhe kemi dhënë një ofertë si dalim nga kjo, por është diçka shumë e vërtetë. A po duket që edhe brenda problemit më shumë po intereson që të bëhet një kaos sa më i madh se sa përzihet problemit. Dhe ne kërkojmë drejta tona që mendoj që janë të arsyeshme. E kam lu bërlogu kuvendin, a janë të punu dikush? Kush po pasë? Po, shqa, janë një, dyja, tri punëtorët që janë familjarët të pronarit të kompanisë dhe në fond ndoshta atë bërlogu në madhe hikun, por me gjithat e të më thonë si mund të mbulohen për shembull 2-3 veta me 20 veta, kjo është një çështje që dihet. Cilat janë kërkesat konkrete të në grevizdë? Po, realisht, për momentin është paga që ne kemi kërkuar 550 euro dhe merrem me mend që ka është bënë në kuvend në vend që paga për momentin është 275 euro deri me 15 nëntor, kur ka apliku kompania që ta merte ndjene për 3 vjetë, ka dalë me lëshim halaja ma tullë, tani më dhjetë që paga minimale nëse funksionan, unë po dyshoj që ka me funksionu, paga minimale tani më është në 350 euro, dhe tani vetë qmimi që e ka ofertu operatori për ta marë për 3 vjetë është ma i vogël të sa paga 275 euro që ka qenë, dhe është diçka që me dëvërtet, po thamë është jo që sharakve për te që sharakës. Mirë, çfarë pritet, sepse ne vazhdimisht kemi parë edhe juve gjatë muajve të kaluar që keni provuar të bëni një dialog pas nevojë të arrihet në grevë. Të them vetë shkurt këta, domethënë, ne nuk kemi insistuar sikur hera të tjera të bëjmë dialog me çdo kusht. E kemi ofruar një ofertë, ne jemi të gatshëm për dialog dhe le të vazhdojnë. Nuk kemi ata që kemi qenë marrë, që pa tjetër është duhet me dialogu. Qëfar mund të vazhdojt? Ani është fëqia jo në nën tjetër. Po, qëfar mund të vazhdojt? Si do të zgjidhet këse sheni jo? Ta shërali është zgjidhe në ofran ekzekutive, ose ata që janë vendim mars. Unë muna me bisedu me juve dhe me zotrin Azemin për perspektive se kërkesav, edhe ato që një përfaqësu si qytetarve mundohet sa dhe pak tjetë zeri i kategorive të ndryshme cilët ata kohen në format të ndryshme në të drejtat e tyre. Të drejtat e punëtorëve në Kosovë jo tash, po ka disa vite në vazhdimësi, të cilat në segmentet të caktume jo që nuk respektohen, por edhe lëndohen, qoftë nga eproret ose qoftë nga eproret e tyre në kuptimin e drejt për drejt, por mbi të gjitha këto që është ndoshta janë ashkalume në mbikëqyrja e të gjithë neve pjesa e sektorit privat. Sepse ka kategori të ndryshme që jo rallëherë, jo vetëm që nuk e kanë gëzuni të drejt në pagë, por as në ato të drejta që quhen elementare, kushtet e punës, të udhëtimit, të ushqimit, e shumë elemente tjera, ose stërngarkesa e madhe në orar, orë të zgjatura të punës, mospagesat e tyre, mospagesat e rregullta,
e shumë e shumë gjanat e tjera, cilat ko pas kohë edhe janë gritur në kuvendin e Kosovës, nuk po du me t'inglu subjektiv, po kam qenë një zë kritik, jo vetëm tash, por edhe ndoshta edhe kur ne kemi kalune për ekzekutiv, po ajo që ka ndodhë këto 4 vite, më duhet të theksoj se ne kem pas një disbalans në vendimarin dhe atë që ka paraqit ekzekutivit qeverisë e Kosovës. Se po e them këtë se shurja Ministrisë së Punës, dhe për një 3 vite të kalura, kjo ndoshta është viti i fundit që është tentu të definohen kompetencat e Ministrisë së Punës, edhe asaj të mirëqenies sociale, kanë vjetur pezull duke u endur në për ministri të ndryshme, tek Ministria Financave, tek Ministria Drejtësisë, në sektor tjerë, dhe kjo e ka lënduar ligjshmërinë në Kosovë, duke tentuar të improvizojnë diçka e cila nuk mund të improvizohet, sepse njerëzit brenda muajit kërkojnë atë të cilën ju takon, atëherë ka edhe kësi raste që ne ballafaqohemi me greva, protesta, në shumë të drejta. Rasti specifik... Në parashiku, më herët nga ju që një ditë do të vje gjendja këtu? Po, unë kom kërku debat parlamentarë, kanë qenë edhe disa rekomandime të cilat janë lexuar në kuvendin e Kosovës, kanë qenë rekomandime për qeverinë e Kosovës, disa pjesërisht janë të zbatuara edhe sot asaj dite, disa as nuk janë diskutuar fare, disa janë premtuar që do të jenë pjesë e ndryshimeve legislative ose hartimit legislativ, dhe ne kemi mbrit tash në këtë momentin kur kërkohet që me një pagë minimale të mbulohet puna e një punëtori të ndershëm me një orar të sërzgjatur, po flasim për kuvendin e Kosovës, sepse kuvendi i Kosovës nuk është institucion që punon vetëm nga ora 8 deri në orën 4, po ka seanca që mund të jenë edhe deri në orat e vona të natës, e shërbimet aty duhet të funksionojnë. Kjo ka ndodhur edhe me punëtorët e kuvendit, domethënë edhe me administratën, nuk është vetëm pjesa e punëtorëve teknik, po punëtorët teknik dorën zemrën ndoshta janë kategoria më e atakuar në Kosovë. Por halli është pse më leju qysh nga fillimi tregtare, edhe në gjana të tjera, edhe në institucione të tjera, po them publike dhe private, dhe unë e çmoj këtë angazhimin të cilën e bën edhe sindikata dhe sindikata të tjera, edhe pse shpesh herë dallon ky zëri në të kaluar sepse ka pasur një zë agresiv po e zot te sindikata shumë të ashpër, tash duket që zotëria Zemi me ekipin e vetë kam vetë një farë zëri vetëm, s'po thëmë kundërshtush, po zëri vetëm në kërkesën shtes të këtyre të drejta. Unë e brengën e këmë që pse qysh nga fillimi, sepse këta zyrtarë, këta punonjës, këtë pagë e marrin ka herë, nuk e marrin si vjetë ose që një vjetë, po e marrin ka herë nga kontratat e më hershme. Do tëtë, se cila legislatur e ka zbatu një loj regulore e të tilë të kontraktimit, të pse nuk bëhen ata pjesë institucionit publik të kuvendit dhe të basë edhe të kenë ndonjë privilegjë shtes edhe të trajtimit me qenë si takojnë institucionit ma të madhë, ma me pushtet në Kosovë. Po, më nëndoj ka pas privatizim të shërbime, vaja që quhet, nëse nuk gaboj, aty ka punëtor që unë i kujtoj, ndoshta nga themelimi i kuvendit në Kosovën e pas luftës, disa ka që i një, dikon 5-16 vite, 17 vite që janë, që punojnë aty, e di që ka jenë rruë, sepse njerëzit bisedojnë, unë më ndomë në atje më dhe social, bisedojnë, kanë halën, nuk e kanë vetëm halën ato të pagës që tash po kërkohet, kanë edhe kërkesa dhe tema tjera që janë sigurisht familjare, dhe në këtë aspekt, jo rallë herë ata kanë pas kërkesat e njëta. Po kjo është një fenomen që pëndodhë në Kosovë, ndoshta nuk po thamë në vazhdimësi, po në segmentet caktume ku kem kontrata fiktive, duke të ndu, ose mos të quaj korruptive, po në të quaj edhe shpesh edhe me afera korruptive, ku të ndohet të ullet një qmim, të përfituat në anën tjetër, dhe dela i qmimi ma i ullët, atëherë shërbimet janë shumë të vogla. Por, jo sot, po gjithmonë, në e kom pasi ata paguhen dëbët, paguhen, nuk e di, pagesat e regullta, ndoshtë aty nuk ka nëj diqka të vënesa, por paguhen dëbët për punën që e bëjnë, objekti është i madhë, pastrimi kërkohet, ka sala gjithdo ditë që majnë takime, ka sala gjithdo ditë që kërkojnë shërbime, ka ambientit e punës, nuk po flasin vetëm për salën e mandat e kuvendit, por komisione parlamentare, gjana tjera, të cilat e kërkojnë një dinamik, mos po thamë edhe pjesa tjetër që është teknike. Përveç gjendjes aktuale, e cila pa dyshim që është diçka që duhet gjithëve me na brengosë, zotëria Zemi e përmendi një fakt që është edhe më shqetësues, e që është për të ardhë në një thatë që kuvendi ka nënshkruar një marrëveshje e cila bie
nër këtë pagën e cila është aktualisht. Fiks. Si mendoni që do shkoj tutje, kur ju tani po kërkoni rritjet pagas, lere më me kontratën e re. Merni me mend që ka ndodhë dëmonë. Ka qenë një afat për ofertën që afrojnë kompanit për kryer në këtyn e shërbime në kuvendin e Kosovës, e ka ofertu vetëm një kompani. Unë ajo kompani ka qenë. Që tani, realisht, unë kam bisedoj me kompani, sepse funit, idejët janë ndryshme, po qëllimi me ndaj që du tjetë i përbashkët, dhe kam drejten me thonë që pronari i kësaj kompanije thëtë, unë kam ofertu e kur ka qenë paga minimale 170 euro. Dhe tani me pagën, faktisht, në mund 350 euro, nuk e mbulon dhe këj pa tjetër dhe të rriqet. Por, teket e njerëz dhe brenda për brenda, mu pëmbojnë me dyshu që përse, është rruga ligjore. Tani ma, ne kemi kërkuar nga kuvendi që spaku deri në nënshkrimin e kontratës të re, paga e këtyne punëtore pa tjetër duhet tjetë 350 euro, sepse ka marrë vendim qeveria. Por, tani, kemi informacione nga pronarë të kompanive që nuk ka lëviz fare, dhe mënë zëpse tani kuvendi i Kosovës dhe gjitha institucione tjera që kanë, po njëtin tretman, duhet që për muajnë të tërë ta ketë pagën 350 euro, por jam shumë i bindën që qeveria e Kosovës e ka qitë një vendim që do tjetë paga 350 euro për punëtoret që i qimë në publiko privatë, por jam shumë i bindu që kjo nuk ka me mujtë mu implementu, sepse në moment kër të ngritë shti pagën minimale ti duhet të ofrejsh edhe po themi kështu beneficione se duhet të pjesën e pagës shtes e që nuk e ka bo askund, për kundra zi po themi e ka bo një propagandë të tilë dhe jam shumë i bindu që do të kemi të lashe me gjitha ato kompani që kryin punë publiko-private se pagat të tyne nuk do t'jen 350 euro, dhe është një momentum për cilën donë me shfizuo Krye Ministrë dhe Qeveria e Kosovës, pak para zgjedhjeve kam thonë që kjo pagë minimale nëse fillon të implementohet, është pagë para zgjedhore, po jo asesisht... Po dhe reagimi është pak para zgjedhjeve, sepse zakonisht në kohën para zgjedhjeve ka reagime të tilla sindikalet, grupacioneve, sepse mund të përfitojnë base hajtë për hatër të zgjedhjeve edhe ju plecohet kërkesa. Ne asnjëherë nuk e kemi këqyr nga ky kënd, por është shumë e vërtetë që ne pothuajse se gati për çdo ditë në nivel të Kosovës kemi protesta dhe greva, po është shumë e vërtetë që domon po themi kështu është e qartë që ky ofertë që ka ofruar 350 euro, po them që nuk ka mu implementuar. Nuk ka mu implementu tek qëto kompani që në pëj përmendi, sepse për të implementuar këj mësë pari, o dasht që të bëj bazën ligjore, o dasht që të pregaditet që tani për shemë edhe në kuvend, edhe në për spitalet ndryshme, edhe në për qendrën mjekësi familjare, dhe onë ku e kemi pagën, sepse kemi pagë halen në 350 euro, dhe tek dhe të shohmi këtë vendim, sa për implementohet, dikur me 5, pa themi në nëntori, për cilën, pa themi, dhe të nashkaktojt të lashe, jashtë zakonisht shumë dha, fjallin e ka qitë, kurse bazën ligjore nuk është kërkon. Nëse kësha lidhë, nuk e kësha lidhë, spako për kuvendin, nëse për Federatën Sindikalit Shëndecis, nuk është që sënë përsërit këto kërkesa në vazhdimësi. Ka pas kërkesa dhe më herët? Po, ka pas në vazhdimësi, kam pas ne që jemi njërës publik, edhe që interesohem, do shta shpesherë se ka shumë tema që indikojnë këto, nuk pa thamë që indikojnë, po jemi minimizojnë, ka shri problemet më dha që ka Kosova, po gjatë këtyre dy viteve, ka pas kërkesa, ka pas vrejti, ka pas tire që do të futemi në grevë, unë i kom dëgju edhe këta, kem bisedu edhe kështu thash, në aspektin më shumë privat, është një shqetësimi, ose këti trajtimi që nuk është dinitaz, dhe kategori tjera në këtë shëqëri. Ministrë, ajo qka... Ajo qka... Mendoj që duhet të ndërlidhët me pagën minimale. Edhe sot i kemi 150 punëtor të sektorit publik në grevë, dhe mëndë në QKUK. Po, këta e në vetëm punëtore teknikë, dhe mëndë, sepse ne keshëm edhe një paralajmërim nga Federata Sindikale për shkputin e kontratës kolektive, dhe kjo është temë dështë a politike që në atakon... krekosja qeverisë që ka dhonë disa shtesa tjera, sepse ka shkput një tjetër, vetëm i ka zavendësua, qoftë edhe për lehunët, ose qoftë për kategori tjera që në te për të rëndësishme, por një shkputje tjil ka rritë probleme dhe ka kryu problemet mëdha, por edhe paga minimale, kur nuk ka aktin e ligjore, kur nuk ka një statistikë të qartë se kush është në në pagën minimale, kush e mbulon në këtë fazë. Unë e kuptoj, mund të jetë edhe kontratë rregullt pa dyshu në atë që po them në pjesën minimale të pagesave. Por ti duhet ta kuptosh që ne kur të nxjerrni vendim,
duhesh me pas edhe obligime. Sa punëtor në Kosovë janë nën këtë pagë? Kush e mbulon gjatë kësaj kohë derisa për shembull një kontratë vjen një kontratë e re e punës? Po qoftë edhe në institucione tjera private që ka shumë, duke filluar edhe nga pjesa publike. Po, a është shqetësuese për qeverinë e Kosovës? Si duhet të reagojë në këtë rast kur edhe punëtorët teknik të qendrës klinike universitare janë në grevë dhe e dim, ju sidomos që keni qenë dhe ministri i shëndetësisë, mund ta kemi më të qartë se çfarë mund të ndodhë në QKUK kur nuk ka se kushta pasuria. Ne nuk e kemi këtu në Trojez qeverinë. Fatkeqësisht ata asnjë nuk janë të gatshëm të dalin. Do të mundona me qenë nuk mos më tingëllu shumë subjektiv. Po nuk, këto tema nuk kanë qenë shqetësim për qeverinë e Republikës së Kosovës. Se po të kishen qenë shqetësim t'i ki legislacion. Nuk ka reform në legislacion, nuk ka avancim të këtyre problemeve. Se Kosova nuk ka lindë sot edhe mi trashëgu gjithçka prej zeros. Do thonë ka pas progres, nuk është që nuk ka pas progres në këtë temë. Ka pas ngecje të mëdha, po ajo që ka ndodhë diçka që në kuptimin e mosbatimit është më keqe se sa një ligj që është më i dobët. Qeveria ka nxjerr akte, ka marrë vendime të cilët janë të pazbatueshme, ose nuk është e aftë, ose është e papërgjegjshme, ose ka interesa tjera. Por është edhe një ego e madhe e këtij pushteti që ka ndodhur nga fillimi i kësaj legislature ose i këtij mandati, që disa kategori në të aspekt, ne quhem gjuhën popullore thu si kanë borxh këtyne që për mi majtë në pushtet, e pikrisht ndoshta janë shumë nga këto kategori që i kanë sjellur në pushtet. Andaj, shpresa për ndryshim ose shpresa për diçka ndryshe, kthehet edhe me bumerang, qoftë me protesta, qoftë me greva, edhe pse mund të apostrofohet, po në fund fundit vjen edhe gjykimi final, po mund të thuhet që ndoshta është para fushatës, po ne jemi në fushatë që 9 muaj ditë kuvendi i Kosovës është jo funksional. Po. Është jo funksional, sepse ne kemi fillu pjesën vjeshtore, ti nuk e ki asnjë seans, nuk e ki të rregullt, nuk e ki asnjë ligj të miratuar, nuk e ki asnjë vendim që ka kalu në formën normale. Këto vendime dhe qeveria nuk mundet me i marrë vetëm ashtu ad hoc, sepse shkojnë do farë procese deri në marrën e ati vendime. Për shkak vetëm gjatë ditës së djeshme që përmendi faktin e rritjes së pensioneve, tha që u dashme me marrë dritën jeshile të fundit monetar ndërkombëtar. Edhe këto rritjet e pagave ose çfarë do të qoftë tjetër nevojave të punëtorëve shkojnë në procesin gjyror që afektohet mbase gjithë secili ka dëshirë me e bum më të madhe rrogën, por kushtet financiare të shtatë të shqia nuk është. Nuk është këtë qeveri që e ka pas dhe mendin të fundi monetarë ndërkomtar. I ki dikon 700 dhe 900 milion cilat gjdo vit ty të ka najtë në për sirtarët bugjetuar të qeverisë e Kosovës. Edhe ju për eshini, ne e patim dje një deklarat për rritje të pensionë, ndërsa krejt institucionet që në kredibile të regojnë që norma inflacionit, ajo me ullëta ka qenë 22%. Edhe që kjo parash zhlefsu për 22% gjithë dhe vetë. 14 milion ka shumë. Harra se ki edhe fundet tjera që janë të blokume, është ki fundet që janë miliardëshe të blokume, në fund të fundet edhe në bankat ku qytetarët nga pasiguria për të investuar, deklaron që janë diku në 3 miliard. Tash, 3 miliard këto, 1 miliard për gjithë dhe vetë kalendrejkë bëjnë 4, 7, edhe sa ka institucionet tjera, këta Gjermanin të qesin në kolaps nëse ti iman vetëm në sërtar dhe nuk i fut në zhvillim. Në thonë, ne po flasim për shumë probleme, po kjo problemi që duhet mu trajtu me seriozitet, jo vetëm për punëtorët që janë të ndershëm disa zonë aty të kuvendit të Kosovës, por edhe të kategori tjera, por edhe në shoqërinë kosovare, edhe institucionet ku ju punoni dhe të gjithë, dorën zemër, unë mendoj që në vazhdimësi ka pas shkelje të drejta të punëtorit. Dikon në masë më të konsiderueshme, dikon për shkak të nevojave të njerëzve kanë mbyll gojën, po ne duhet jemi ata, ne si përfaqësues, shoqëria civile, organizatat e cilat i mbrojnë këto drejtat, mediat me zërin e tyre që sa më shumë ta sensibilizojnë. Unë nuk po them edhe pronarin, po ta sensibilizojnë shoqërinë që sadopak duhet njerëzit të gëzojnë barazi në atë punën të cilën e bëjnë. Ata të cilët punojnë kanë afinitete tjera, çdo kush paguhet për punën e mirë që e bën. Patkësisht ta duhet të kemi dëgjuar prej dy mitave këndej. Duhet, por që për shtet pas pushteti, përveç reagimeve sindikale dhe medjave që e thatë, nuk është që është dëgjuar se u marrë në masë konkrete. Zotri Azemi e tregoj që është marrë vendimi për pagat,
por në fakt nuk del në zbatim. Jo, ka pas, që unë po flas me kompetencë dhe me fakt. Shkurt, jullitëm se përse e me drejtë fundit. Shumë shkurt, po flas për shumë kërë kom ngritë pushimin obligativ të ditëve të djela. Më thonë, nuk ka qenë temë në Kosovë. Kjo temë, për herë të parë, në vitin 2019 të bëhet temë debatit, nuk po du me thonë që jam autori asaj, ose bashkë autor, po s'pa ku kom dihmu, pas vitit 2019 t'i ki shumë institucione private të cilat nuk punojnë të djelen, ose ju japin pushim, edhe vetë vetës ju japin pushim. Unë kom me që dashamirë që thotë, jam lodhë zem të punojnë të djelen, e kom bo për vetë dhe për familën, se e ka pa që është një ngarkese madhe, plus shkeljet të drejtave të punëtorve. Për orët shtesë, ne kemë pas njerëzit kanë punu, ka 20 orë është pagu me pagë të regullë. Dhe më thonë, sa ma shumë që flasim dhe që punojmë, mendoj që eliminojmë këto defekte. Zotri Azemi, jemi drejt fundit nëse keni diçka për të potencuar. Unë kisha pas një pyetje për zotrin Azemi, po paralajmërohen edhe grevat të tjera, çka ku konkretisht, çka pritet ndodhë në Kosovë, edhe pavarësisht që situata është e keqe, po shohim që është duke u rënduar më shumë. Diçka duhet ta kemi të qartë. Kjo federat, dhe më thonë, greva, protesta nuk merret as një rast me pozicionin që farijem para zgjedhe, pas zgjedhe, dhe më thonë, kjo duhet ta eliminojmë kjo, sepse ne fatbarësisht kemi qenë në rregullisht. Mungesa e fuqisë punëtore dhe mos trajtimi i duri punëtore të sektorit privat të Kosovës, faktisht, dhe më thonë, këto vetëm sa do të shpeshtohen. Dje kemi paralajmëruar greve në spitalin e Gjakovës, fatbarësisht në kanë garantu përshkak të dy ditë që të vanu paga, punëtorët ma nuk durojnë. Përshkak se të vanu dy ditë paga, o dashtë me qenë sot në greve, kanë garantu dhe dalin. Për ju themi që ne do të akrymë detyren tonë, sahër që punëtori kërkon drejtën e vetë, ne do të jemi avangardë të tynë dhe do të t'i plasojmë kërkesët tynë aty ku është. Dhe edhe njerë, për kuvend, ne, unë personalisht, në kuvend që 7-10 ditë kemi bo kërkes të ulmit, bisedojmë, më zvim dhe rejtë e kja. Sahër që ne hymi në grevë, ishtjerëm gjitha aspektit të dialogut, dhe ne, në fakt, kërkojmë atë shka në takon. Mirë, falim dhe shumë që kini qenë në këtë bisedë, se ta ko mirave të tjera, për kushte më të mira. Ndërka që mi shdoa shurtani do të lidhemi direkt me Iranin, atje në lajmërot që ki hoti një shqiptar i cili është njësur drejt Indonezis me biciklet. Fatkecësht, aji në këto momente ndovet në Iran duke përjetuar një luft. Që ki mirë më gjesë dhe falim dhere që e zbashku me ne dhe me shikuset. Mirë më gjesë. Si të kemi, që ki, fillimisht, aji e mirë, si është gjandja juaj? Nuk banë më anku. Do thëtë, gjithë shka është në regullë, që kjo është sigurisht ma e rëndësishme, a mi largu edhe halët edhe gjithë njerëzve që të njohen. Jo, keni ndodhën i tashe sot ditë në Iran, apo jo? Si e keni përjetuar, qëfar ka ndodhur gjatë këtyre ditëve? 2 orë mas e kam një në Iran, e kam kuptu që ka ndodhë trajnësane, që nuk mu me full në